diskutuam edhe për situatën në Prishtinë, edhe për masat e ndërmarra dhe posaçërisht për ditët dhe javët në Vjenë, ato se që ka na prep në lirimin e disa prej masave, dhe po ashtu shkëmbyem edhe informata për përgatitjet e qeverisë, për planet e qeverisë, sa i përket edhe aspektit ekonomik. Pra, ato që po i diskutojmë si tema në agendën publike, sot i diskutuam, pra, me tekst të veçantë edhe njëherë diskutimin në mes të qeverisë dhe kryet qytetit mbi masat e ndërmarra dhe menaxhimin e situatës në Covid. Diskutuam se si mund t'ja dalim nga kjo krizë shëndetësore me sa më pak pasoja e humbje në këtë moment shumë të rëndësishëm, kur në njërën anë do t'ja bashkangjesim edhe pakon e rimëkëmbjes ekonomike, pakus para praket emergjensës fiskale, por në anën tjetër gjithashtu tash që po i liberalizojnë masat e luftimit pandemisë COVID-19, është të domosdoshme që ta shtojmë vigilencën, dhe vizja vendosje e ka organizatën aktivistëve dhe ata veprojnë, organizohen, punojnë. Tash, ne si kryeministri ne nuk marrim pjesë asë në përgatitje, asë në organizim të këtyre aktiviteteve dhe ka edhe aktivitete të tjera publike që zhvillohen në Kosovë, qofshin protestuese, kundërshtuese ose të kësaj natyres politike, në të cilat ne i vëzhgojmë, ne jemi që të respektohen të drejtat dhe liritë të qytetarëve, por gjithmonë në kuadër të masave të cilat kemi mbarë për të mbrojtur nga shpërndarja e pandemisë COVID-19. Unë nuk kam kohë që të kryej detyrën e aktivistit lëvizjes ose dhe kryetarit të saj në këtë krizë shëndetësore politike që besa nga pak edhe ekonomike.